mendoj, ishte kryeministri Edi Rama para disa ditësh në Turqi dhe Erdogan i bën disa herë presione dhe i thotë të lutem largo fondacionin e Gülen-it, i cili është shpallur organizatë terroriste nga Turqia, largoje nga komuniteti musliman që mund të të jap xhamin e përfunduar në rrugën e Elbasanit. Dhe ne si besimtar falemi rrugëve dhe nuk kemi atë xhami që ka përfunduar pikërisht se ai fondacion duhet jetë në komunitet. Tani më thoni ju, me çfarë baze ligjore ai fondacion është futur në komunitetin musliman? Absolutisht pas një bazë ligjore. Ti marr një përgjigje. Komuniteti musliman është Migena. Shqiptare, është person juridik shqiptar. Nuk do duhet të kishte asnjë influencë të huaj, të asnjë fare shteti. Ndërkohë ne i vetëm universitet. Ti marr një përgjigje zotit Gurra se nga që ke thënë disa gjëra dhe nuk kemi arritur do t'i marrim një përgjigje të zotit Gurra që ka qenë dhe mufti i Tiranës, tashmë është në pozicionin e ish mëftiut. Do të përgjitha këto akuza, deklarata që bëre lidhe me fondet, me mënyrën se si zgjidhet. Do të mund të japi ndoshta edhe një përgjigje pak më të qartë. Migena ka dhe shqetësimin që si një imam, si një hoxh mund t'i dhe një si përmarës dhe t'i një loj fondacion. Po e kuptoj, po duhet edhe qasja tjetër, se qasja në tënde e kuptuam. Zoti Gurra ka konflikt interesi me pozicionin që ai ka qenë edhe që synon të jetë. Po duhet ja e kuptoj. Jashtë komplet gjithë pretendimeve për t'u zgjedhur diku apo emëruar diku, e ka më të lehtë që të shprehem lirshëm dhe ta them vërtetën ashtu siç është. Dhe dëgjuam të vërtetën tënde. Nuk shprehen.